kujdes nga kontratat që nënshkruan një me ndërtuesit. Në rastet kur ti shkon e blen një apartament në një pallat që është duke ndërtuar, je në kushte të pa barabarta me ndërtuesin. Ndërtuesi ka nënshkruar me 10 apo 100 kontrata, ndërkohë që për ty është e para ose e dyta. Dhe çfarë ndodh është që ti hedh firmën diku ku nuk e di se çfarë do të thonë termat e asaj kontrate. Po përmend disa prej tyre. Termat e pagesës janë mënyra se si ti e paguan apartamentin tënd. Ndërtuesi t'i jep një çmim të mirë nëse ti i paguan të gjitha lekët në fillim, por kjo nuk të volit, ti duhet të kesh kontroll, pra ti duhet të paguash me këste, ndërkohë që pallati ndërtohet dhe jo të humbasësh kontrollin total. Një term tjetër i rrezikshëm është ai penaliteteve. Çfarë ndodh është që ndërtuesi vendos 2 penalitete dhe për veten e vet nuk vendos asnjë penalitet. Nëse ai e vonon ndërtimin, nuk ka penalitete. Nëse ti vonon pagesat, ty të kthejnë lekët mbrapsht ose mund kesh edhe penalitetet e tjera. Që të shkosh në një situatë të tillë, duhet të shoqërohesh me një njerëz që i njeh mirë kontratat, mund të jetë ky një agent imobiliar dhe preferohet nga real deal, ose një jurist që është marrë për një kohë të gjatë me këtë fushë. Përndryshe, do të jesh në rrethana të pabarabarta dhe mund të ndodhin incidente të pakëndshme. Ky është sugjerimi ynë sot për juve dhe çdo ditë do vazhdojmë të japim këshilla që kur bëni blerje apo shitje pronash, t'i bëni këto të informuara. Faleminderit.